be dhe do të flasim për një figurë të madhe. Askush nuk e dinte në fakt sepse pak ka folur, për të mos thënë as pak për sëmundjen e tij, nuk ka dashur që të mësohej për sëmundjen e tij, është shuar në moshën 59 vjeçare, i madhi Xhevdet Feri. Ne do të flasim, sikur se anuncova, me Rajmonda Bulkun në këtë studio, mes kujtimesh dhe nostalgjish, për të folur për një njerëz që ka bërë shumë për artin, për kinematografinë shqiptare. Por më parë do të ndiqni një intro të përgatitur në nder dhe respekt të tij, e më pas kthehemi në studio. Leva do të më falësh, po si që shes sot është një ditë tepër e ngarkuar. Është. Po një ju është serioze? Se është serioze, po mendoj që këtu më pëzduhet prirë. Si e? Mirë jam që të më gjej. Nuk është në rëndësi. Po përse s'duhet aty? Ju duket pa vënd ndërhyrja ime, po duket se kështu nuk e ndihmojnë bene. Ai sa e kam njohur unë Fredin ka lënë përshtypje shumë të mirë. Është një djalë i pjekur dhe që i do të mirën bene. Kështu? Më falagron, po nuk kam një mendje me ty. Pak më parë takova Astritin. Ishte bërë me djalë. Ditë mirë. Nuk e shoqëron dhe aspirinë. Kthehemi përsëri në studio. Është me mua tani Rajmonda Bulku. Zonja Bulku, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Faleminderit juve që ftuat. Në fakt ka qenë e vështirë edhe për ju të shkëputeshit, sepse keni angazhime mjaft intensive këto ditë për shkak edhe të provave. Faleminderit që pranuat ftesën, e sigurisht kënaqësi edhe për ju për të folur për një artist të madh. Si e mësuat lajmin për ndarjen nga jeta të Xhevdet Ferit? Ishim në prova, ishim në sken. Në atë moment nuk isha duke luajtur unë, duke bërë prova, por isha ullur në salë dhe shikoja kolegët. Dhe ndjej dridhjen e celularit, e marrë dhe shoh që më telefonon të Fatosi im shoq. Edhe thot po lexoj lajmin për Xhevdetin. U shokova
Ju e dinit që ishte i smur? Po, por dija që ishin kaluar, nuk dija të pjesën e fundit, të shpejtimit, kur thoshte edhe Xheta që ato 3 ditët e fundit. Dhe shokova dhe ngela kështu si me mece, se thoja të them, stop, kur me si po merja veten edhe dëgjoj regjizoren, që si duket i kishte rënë telefoni, edhe që qar, ajo po bërtiste me të madhe, Rovena Lule, koleg, pedagog në arte, mund të ketë pasur dhe pedagog të vetin. Aty e kuptova që edhe ajo për të njëjtin gjë po u lërinte, ashtu po bërtiste dhe filloi të bëj keq, ajo të qaj. Ndaluan gjithë, sigurisht e morën vesh gjithë. Ishte, domethënë, një lajm në sken që ishim në mes të artistëve të rinj, student të tij, koleg, në miq. Ishte një moment shumë i nder, shumë i prekshëm. Ju thatë që mendonit se e kishte kaluar atë fazë të sëmundjes, fliste pak për të, sepse kështu dëgjohet ndër artistë që nuk ka dashur të flasë për sëmundjen e tij. Jo, Xhevdeti ishte një natyrë kaq optimiste dhe ka idealizuar, sa që nuk i jepte rëndësi fare gjërave që mund të ishin shqetësuese. Gjoda, së duhet të them edhe unë Gjoda, tani me se... Po do të sqarojmë edhe përse prisnin Gjoda. Ishte një natyrë shumë optimiste dhe nuk merrej fare me vogëlsira. Dhe ajo i duke një gjë shumë personale, si duket që i takonte atij dhe nuk kishte pse të rëndonte tjetrin. Unë as kam marrë ndonjëherë mundimin dhe kur mund ta kem takuar ato kohë që nuk e kam ditur, domethënë në fillimet e veta për ta pyetur me shëndet, sepse ashtu siç dukej ai dukej për mrekulli me atë fizikun e tij të fuqishëm. Dhe sido që tjetë ai lajmi përfundimtar, se njeriu gjithmonë edhe shpreson dhe ai e kishte distancuar disa, ishte shumë mirë. Në shtëpinë e tyre pritej një lajm tjetër, që unë edhe Xhetës i thoja çfarë bën Bora, ose po afrohen muajt për të lindur. Ishte një gëzim tjetër, i thonë, merruni me këtë, merruni edhe kjo është një gjë shumë e bukur. Pra përpiqeshin ta ndryshonin, ta zëvendësonin atmosferën. Kështu që nuk kishte ai njeri që ti mbëshonte kësaj gjëje, nuk kishte, ishte një gjë që duhet ta kalonte vetë. Po e përjashtë familjen, po flas gjithmonë për shoqërinë. Dhe kaq, nuk ishte natyrë Xhevdeti që ti thoje si e ti, si shkon ti të në koka, apo jo, s'kishte lidhje. Ndërkohë bashkëshortja si e përjetonte? Shumë dhimbshëm, nuk e falte dot që Gjoda të preke nga asgjë. Nuk mund ta besonte dot, por sigurisht që shpresonin jashtë mase dhe pa dyshim që shumë muaj ishte shumë e distancuar që mund të thuash. Iku. E bia e quante kapiten në një status të saj pas ndarjes nga jeta të teatrit. Kur lindi Bora, Gjoda baba, si ishte. Kur lindi Bora, Bora u rit e vogël, me sa flok kaçorela, me një trup të madh, dhe në që thonë, wow, sa shumë i ngjan babait dhe sa shumë Bora po ritej dhe po i ngjante edhe në karakter babait dhe në atë mençurinë e vet. Xheta ishte vlonjate, Rozeta. Por Xheta ishte ledatare, ishte bukur, ishte ëmbël, ishte që ju mbeti Borës që po ritej me natyrën e babit dhe Xhevdetit. Prap Xheta ju ngeli ajo vajza për të përkdhelur. Kishte një treshë shumë të bukur në familje. Ishin një çift për të adhuruar, janë njohur që në shkollë kanë luajtur bashkë, kanë ndërtuar familjen bashkë. Janë nga ato lidhjet e shëndosha që njeriu e njeh, është i sigurt për atë që zgjedh, dhe ata vërtet e treguan të jetën e tyre që s'kishin gabuar. Dhe e bën shumë të bukur jetën e tyre, shumë të bukur. E adhuruan njëri tjetrin, e respektuan, e përkdhelon pafund, saqë dhe ne kishim hyrë në atë përkdheljen e tyre që kur si e ke gocën apo si e ke çunën, kështu pyesim jo burrin apo gruan, nuk donin ta çonin në këtë normalitet. Megjithatë shumë pak kohë për të përjetuar ndjesinë e gjyshit, të qenit gjysh. E bia e bëri gjysh. E preku, e gëzoi, u lumturua. Dikujt prej miqve të tij që kishte takuar, ose tani nuk më mend kush më thatë natën që shkova në shtëpi për herë të parë, që thoshte që
çfarë pas ka qenë kjo mrekulli, domethënë për çfarë jemi lodhur, dhe nuk e pas kemi ditë se çfarë mund të jetë kjo që kur do vi, sepse që kur të vinte kjo gjë, që të bëhej gjysh, ai do përjetonte kështu një mrekulli dhe që thoshte për çfarë kemi luftuar, ose kjo që nga një mrekulli më vete që s'krahasohet. Edhe diçka tjetër dhe dua ta mbyll me këtë pjesën e aktualitetit për të, sepse dua ta kujtojmë bukur për gjatë këtij emisioni, dua të flasim bukur mes kujtimeve dhe nostalgjisë. Ju dje ishit në përcjelljen për mbanesën e fundit, në dhënien e lam të mirës për Xhevdet Ferin. Ka patur një pjesëmarrje të jashtëzakonshme. Shumë. Sigurisht, mes artistësh, mes mjeshtrash, çfarë përjetuat në ato momente? E sollët ndërmend kujtimet mes jush edhe në ato çastet përcjelljes? Kam qenë në një pozicion që shikoja Rozetën dhe Borën të kapura për dorë të dyja. Nuk ishia nga përpara se sa të forta ishin, por shikoja kokën e Borës që mbështete her pas here te Xheta. Dhe Xheta me ato trupin e vet të fortë dhe të bukur, por që dridhej. Dridhej tëra. Po të shtrënguara fort. Po ju ikte një pjesë e bukur, se të siç e thanë vetë, dielli i jetës tyre. Dhe këtë ne e dinim, dhe të gjitha ne, si isha me ullëkën me aktore atje, dhe që e dinim këtë gjë, dhe thonem, Xheta, si dori Xheta dhe Xhota, që nuk kuptoheshin pa njëri tjetrin. Xhota dhe Xheta, po, ishin ishin shok, ishin miq të mirë, që kjo është shumë e rëndësishme nga njërë, është gjëja më e rëndësishme në një lidhje. Mund t'jesh një bashkëshort i mirë, mund t'jesh një bashkëshorte e mirë, por ajo që t'jesh mik t'a dish dhe t'a kesh brenda shtëpisë këtë gjë dhe këtë siguri është e mrekullueshme. Dua të ndalemi tani në të gjitha eksperiencat që keni patur bashkë në fushën e xhirimit. Fillimisht dua t'ju pyes, kur e keni takuar për herë të parë? Si jeni njohur me Xhevdet Ferin? Rreth cilit vit? Në 82-shin, student të dy të rinj, dhe shumë shpejt Xhevdeti filloi të dallohej si një djalë i talentuar, por të një djalë shumë i zgjuar. Shumë i zgjuar, që me të drejtë thoshte kisha shumë pasion për arkitekturën ose inxhinierin, por filmi me Dimitër Anagnostin e çoi në kinema dhe që ka qenë një deputim i jashtëzakonshëm në atë të një gjimnazisti në atë film të parë, dhe që ajo bëri që të shkoj drejt kinemas. Por që në shkollë ishte krenaria e profesorit të tyre të klasës, Viktor Zhustit, dhe ishin si të llastuarit të shkollës, me në krye Viktorin, por Viktorin burej me Xhevdetin dhe me të tjerë. Po Xhevdeti ishte i përgdheluri, sepse ishte pikërisht për këtë, jo vetëm student i talentuar, por shumë i zgjuar, djalë shumë i zgjuar. Pra një përgdhelje me merit, le të themi kështu. Po, absolutisht, me shumë merit dhe shumë e veçantë. Ju keni 2 filma bashkë. Në fakt, eksperienca ka qenë unike në këta filma. Bëhet fjalë për Dhe vjen një ditë dhe Vitet e pritjes. Ka qenë, po. Do doja të ndanim bashkë këto kujtime me secilin prej këtyre 2 filmave, sepse janë 2 filma shumë dashur për publikun, dhe doja t'i merrni me radhë. Atëherë ishin Dhe vjen një ditë vinin nga Durrësi të dy dhe ishin çift të dy me Xhetën në film. Nuk mund të them për procesin e punës, sepse kishim latë priftin mbi kokë dhe okej. Regjisorin, mirënjohur dhe të respektuar. Por në shesh të xhirimit, unë isha çift me Viktorin, dhe prap ishte grupi i përkdhelur atyre i Xhevdetit, i Rozetës, i Viktorit. Dhe bënim humor një qik për të parë se çfarë po luanin, çfarë karakteresh përfaqësonim, dhe humori është për ato figura që bëjnë në film. Edhe bëni shumë humor me njëri tjetrin, që thoshte Viktori ishte ai që nuk donte jetën e provincialit aty, që lufton për të qenë në Tiranë e kështu. Dhe që sa mirë sa keq, domethënë gjithmonë bënim këtë humorin e personazheve që më shironim.
Vinin të dy, shumë korrekt, shumë të mirë, shumë bashkëpunues. Ishin mirësoj edhe në xhirime, sepse bashkëshort në jetë, por çift edhe në film. Po, ata ishin... Ka patur dhe momente tensioni gjatë xhirimeve? Ata jo fare. Për ata ishin shumë mirë të dy, ishin një çift në jetë, edhe që hynin në xhirim dhe ishin çift dhe në xhirim, kontraditën e roleve që kishin për të qenë ai më tolerant në shoqërinë me këtë personazhin e Viktorit, ndërsa ajo si më korrekte për të thënë që Llano nuk është në rrugë të drejtë. Por ishte shumë bukur. Ishin një çift i mirë, i dashuruar si në jetë dhe në film, të lidhur bashkë. Sa kohë u xhirua? Ku qëndruat? Kemi xhiruar në Tiranë. Ata në atë kohë ishin në Durrës, nuk ishin zhvendosur akoma në Tiranë, kështu që ata shkonin dhe vinin. Ndërsa ne ishim në Tiranë. Sa kohë, sa muaj, s'mund të them tani, se nuk jam... Ndryshe është kur jetë zhvendosur si të vitet e pritjes. Të vitet e pritjes ishim të gjithë në Gjirokastër. Çfarë kujtime arsjellni prej aty? Më ndryshe është kur je në një qytet tjetër, sepse je detyruar që të rish më shumë, të pish dhe një kafe, apo të hash dhe një drek, apo një darkë. Roli i Xhevdetit ka qenë shumë i bukur aty. Shumë i bukur. Prap çift. Çfarë të bënte përshtypje tek ai? Si do ta portretizoje? Xhevdeti, duke qenë dhe një aktor shumë i zgjuar, kishte edhe kurajon për të mos heshtur, por për të ta dhënë edhe në momente xhirimi edhe mendimin e vet. Gjithmonë mund të ndodhë kjo, por në momentin që ke dhe regjizorin nganjëherë dhe nuk ndodh. Ndërsa ai ishte aq i qartë, aq i sjellshëm dhe shumë i kujdesshëm, i matur, nuk ishte asnjëherë që ta tepronte kur. Ishte një maturi të një burri të madh, të mençur. Sa që ditën të ndërhynte dhe të shpëtonte situatat. Për shembull, në një moment kemi qenë shumë të vështirë, unë duhet merrja një letër që më kishte ardhur nga burri në mërgim, domethënë vitet e pritjes është me mërgimin e hershëm të shqiptar, dhe që t'ja tregoja. Ja të ndjekim edhe përmes sekuencave. Që t'ja tregoja, po. Dhe po flisim aty se si do zgjidhej, se si do kalonte kamera njëra situatat, ajo ngarkesa dramaturgjike që duhej. Dhe u kryua një përshtjellim sikur të ndodhte ndonjë çudim me atë gjën. Domethënë nuk po thjeshtoheshin gjërat, po fryheshin aq shumë sa nganjëherë për një plan të caktuar mund të ndodhë që bëhesh konfuz, që thua çdo punë ka rrugën e vet. Domethënë që merret nga e thjeshta deri te ngarkesa më e bukur që mund të jetë kështu emocionale. Dhe si duket e shef, dhe është ky moment i letrës. E thot Vjatek është. Tamam në këtë moment, një letër do të tregoj. Domethënë, po ajo ndërhyrja e atij që ka që bukur që zgjidhi dhe atë mikrokonflikt që jo, po vonoheshin pak, domethënë më shumë se ç'duhej, kështu kur ishte një gjë që një letër thoshte do sqarohet edhe kaq, domethënë këtu është kaq, nuk ka ndonjë gjë më shumë se sa. Por e bërë me zgjuarsi dhe me maturi. Aq sa dhe regjizori dhe unë dhe ai vetë dhe u zgjidh situatat për një ngarkesë e fryrë më shumë se ç'duhej, dhe me një kujdes shumë të mençur të atij dhe me një kurajo kështu të pa, por ishte thash, ishte shumë i matur dhe ishte shumë i cor, sa nuk mund ta keq kuptoj as unë, as regjizori, as ai vetë nuk e bënte ashtu. Pra ishte i zgjuar dhe i matur dhe ndërhynte tamam aty për të çliruar, për të çfryrë situatat e ngarkuara. Në çdo lloj pune që ai ka bërë, se ka bërë shumë. Ka qenë drejtor teatri, ka qenë parlament, ka ngritur studio televizive, në qendrën e kinemas, ka bërë ligj për kineman, domethënë është një aktor dhe një njeri me një zgjuarsi dhe njeri shumë praktik. A keni patur vështirësi, përveç kësaj që treguate, që në fakt ishte më tepër një element, një detaj, keni patur vështirësi për ndonjë x-ken xhirimi, apo ndonjë rebelim mes jush, se flasim për vite, më parë vitet vështira, por që për ju kanë qenë shumë të bukura gjithsesi?
Jo, në shesh të xhirimit jo, të them drejtën, sepse në shesh të xhirimit duhet ishte ndonjë aktor shumë kapriços që mund të ndodhë një gjëra të tilla ose një lloj llastimi nganjëherë që mund t'ju ndodhë artistëve dhe nuk kanë ndonjë gjë të skajshëm që nuk ishin te natyra e Xhevdetit këto gjëra fare, ai ishte i mençur, praktik, i sakt. Dhe as në natyrën time nuk e kam pas, domethënë gjithmonë kam qenë e vëmendshme dhe korrekte në xhirim dhe absolutisht nuk, kështu që kështu nuk kishim të tilla. Ju e thrisni gjithmonë Xhoda. Në fakt është një shkurtim i emrit të tij, është një emër që e trashëgon nga se ka dhe Xho. Ka dhe Xho. Ka dhe Xho. Xeta, Xho dhe Djali im. Ja thonë të bashkëshortja. Xho dhe Djali im. Edhe në natën që vajta, dhe ajo thoshte Djali im, mos më lër ose mos më ik, po Djali im. Përktheleshin shumë bukur me njëri tjetrin, shumë bukur. Dhe ashtu e ritëm Dhe Borën me atë dashuri. Por Dhe Bora u bë e zgjuar, në një i plotsoi ato dëshira që ka prindi për ta shkolluar, për të bërë më të mirë në jetë, u bë një vajzë mbar, me shumë dashuri për prindrit, shumë e mirë. Në ato vite, se ju flisni për një njohje në vitet të 80 ku keni bashkëpunuar, e kishte shihen e famës Xhevdet Feri ose si e menaxhonte atë? Sepse flasim për një figurë që numëron shumë filma, shumë i dashur për publikun, dhe si kishte marrëdhëniet ai me kolegët, edhe me ju? Me natyrën që kishte Xhoda, nuk mendoj, po ishte realisht që nuk i dinte vlerat e veta. E dinte që bënte filme, nuk ishte modest, ishte i zgjuar për të mos qenë i llastuar. E dinte sa vlente, e dinte se si bënte teatrin, kineman, rolet që merrte, figurat që ai përfaqësonte në film, por ishte shumë i plotësuar në pjesën tjetër. Ai bënte filmin shumë mirë ose bënte teatrin shumë mirë dhe ishte një figurë shumë e veçantë edhe në psikofizikun e vet, Xhevdeti. Dhe ishte i plotësuar dhe me gjëra tjera dhe me punërat e tjera që ka bërë. Pra ishte një njeri shumë kompleks, i mirë informuar, i mirë ditur, sa që nuk i mshoj vetëm të qenurit aktor, deputus, por ishte edhe një menaxher i shkëlqyer, ishte një drejtues i shkëlqyer, ishte që dinte të bënte edhe ligje. Do thënë, them që kjo gjë, njeriu sa më i mençur të jetë, aq më dhe modest dhe praktik bëhet edhe në jetën e përditshme. Ishte një njeri që asnjëherë në tavolinë nuk mund thoshte një thashë them, nuk mund thoshte një përshtypje të keqe, nuk mund të fliste keq për ndonjë njeri tjetër. Domethënë ishte kështu që nuk cënonte asgjë, vetëm merrej me një gjë produktive. Domethënë edhe një kafe po të pije me Xhodën mund të bëj për një gjë për punën. Për këdo punë, jo vetëm për të qenurit aktor, jo vetëm për rolet. Cilët ravitesh ndjenin tënde si miqt e ti, kolegë flas? Xhevdeti ka qenë nga ata njerëz që ishte me shumë miq, të shumë profesioneve. Rreth të ngushtë e ka patur. Rreth të ngushtë e ka patur. Them Petrit Beci, them Giovanni, Gjergji, Tan Huqi, producent, tash duhet ikim më larg sepse mund të jenë disa, por që këta janë që mund të ishin, por shumë. Ishin një shtëpi shumë i këpritse, sepse dhe Xeta ishte një labe jo kështu, jo labe për që në fort dhe egër, por një gruaja jashtëzakonshme, butë, dashur me një derë të hapur, që vetëm ishte ftuese gjithmonë, vetëm ishte ftuese. Dhe duke qenë të dy kështu, dhe duke pasur miq të përbashkët, ata kanë pasur miq që nga politika dhe deri te arti, apo dhe te njerëzit e profesioneve të tjera, që mund të jenë dhe njerëzit e tyre, por dhe në shoqëri. Cilin do ta vlerësonit ju si rolin më të arrirë të Xhevdet Ferit? Rol të bukur ka pasur shumë në këto dy që kemi qenë bashkë, po them dhe vjen një ditë, por te vitet e pritjes ka qenë
figurë që i duaj atij filmi dhe i shkonte shumë, rinte shumë bukur kur i thonë. E mori dhe vlera, domethënë, filmi vet. Të Das me Sakos ka qenë shumë interesant, shumë. Pastaj ka pasur me Matildën, ka pasur, dhe aty është një figurë simpatike, domethënë ka disa role shumë të mira. Nuk po them për të gjitha, më kupton, por disa i ka shumë potente dhe që pas treni niset në 7:05. Prandaj po them pra që ka shumë role që unë nuk mund ta gjej pse ku ai mund të jetë vlerësuar, sepse i ka shumë të bukura. Po dhe mbetet në kujtesë. Kështu që nuk mund të thuash që këtë e ka më mirë dhe është vlerësuar, jo. Ka dhe një tjetër më mirë, shumë mirë. Në fakt, ekziston edhe diçka në fakt, sepse përgjatë këtyre ditëve që është, jemi përballur me gjitha imazhet dhe kemi sjellë në kujtesë përsëri të gjitha filmat, kur flitet për Xhevdet Ferin, gjithmonë është ai roli tek prall nga e kaluara, që në fakt është rol jo shumë i madh, pse shumë i veçantë, ka shumë filma të tjerë që është rol shumë esencial, dhe përsëri mbahet shumë mend. Mbahet mend, pra, është një aktor që mbahet mend dhe s'mund t'i veçosh. Të Prallja e kaluara është një film shumë i bukur, është një komedi shumë e bukur dhe është i vendosur në një mënyrë aty. Po pak gjë është gjithsesi dhe mbahet mend shumë gjatë. Se është vendosur shumë bukur dhe ai e ka moshiruar atë shumë padyshim që Marigoja, aq më tepër që atë film e ka dhe me Dimitra Anagnosti që e ka pasur regjisorin e fillesave të veta, kështu që po them pra gjithandej është bukur. Nuk mund të veçosh, nuk mund t'i harosh kollaj në Xhevdetit figura që ka krijuar. Si ishte si pedagog? Ka ndonjë detaj që studentët e kanë adhuruar tek ai, ndoshta mund të jetë kjo qetësia dhe kam dëgjuar dhe përgatitja e tij. Në qoftë se një njeri është i mençur, është korrekt, është skrupulos në punën e vet, ashtu do dojë që edhe ta përcjellë atë dije, edhe ta kërkojë. Kam dëgjuar, sepse unë se kam prekur vetë si pedagog, por kam dëgjuar që ishte që e merrte dhe çonte deri në fund studentin me përkushtim të jashtëzakonshëm dhe jepte gjithçka. Lum ata që kanë punuar me Xhevdetin, nuk janë të rrallë këta lloj njerëzish, sepse kanë prekur, thash, jo vetëm një aktor të talentuar, një pedagog shumë të mirë dhe një mendje të zgjuar, që ka ditur çfarë t'japi, ka ditur çfarë të thotë në shesgjerim si koleg, si partner për të bashkëpunuar, ka ditur çfarë të thotë atyre studentëve që kjo është më e mira, se përgatit dhe brezin e ri, dhe ka ditur çfarë të bëjë në pjesën tjetër të jetës, që tham, që ka qenë në qendër të filmit, ka qenë gjithmonë dikush edhe për të drejtuar, jo vetëm për të aktruar. Në kuptoj. Unë përsëri dua të kthehemi pak në kohë, sepse ka figura shumë të ndaja ndër ju, siç është Xhevdet Feri, Ndriçim Xhepa, ju vet, Elvira Diamanti. Në ato vite, sa ndihej reputacioni, sa ndihej fama, sa ndihej vëmendja, sepse ka qenë një kohë e vështirë, apo jo? Ka qenë flas për vitet e diktaturës. Si ndiheshit ndër ju? Në atë kohë kishte momente që mund të ndihesh e mirë sepse ishte filmi që ndiqej më shumë se çdo gjë tjetër dhe si ishte koha sot që mund të kishe shumë gjëra të tjera. Por ndiheshe herë në kritikat që mund të ndodhin në kinostudio, ndiheshe herë i trembur për të mos shkuar të këqija dhe kritika deri në fund. Kështu që sa mund të ishe nga jashtë illastuar, aq mund të ishe edhe në presion, sigurisht. Por këtë e dinin vetëm njerëzit që punonin në kinostudio, nuk e dinin ato që të shikonin rrugës. Dhe pastaj brenda nesh ne e dinim se ku jetonim, si jetonim, çfarë mundësish kishim, çfarë. Për shembull, a ka ndonjë rast që keni qenë në merak apo diçka që ka ndodhur dhe nuk doni që të kalonte, të shkonte më tej? Kështu ka pafund filma, që gjithkush kanë pasur pafund. Domethënë janë numri konsiderueshëm, po, pafund. Mua nuk e di, sepse nganjëherë i heqin regjisorët me mbledhjet që bëheshin në kinostudio apo me njerëzit që vinin dhe shikonin filmin. Dhe vitet e pritjes ka qenë pak para viteve 90, domethënë në 89-ën. Dhe ishte momenti që ne nuk dinim se çfarë është, domethënë ishim një brez që nuk e kishim prekur emigracionin. Kishin emigruar gjyshërit, stërgjyshërit, por jo nuk ishte i prekshëm fare dhe nuk e njihnim.
Dhe filluam, shkonim atëherë dhe flisnim me gjimnazet. Kështu ishte, që shfaqej filmi dhe flisnim me gjimnazet. E kem ka ndodhur me vitet e pritjes. Dhe rebeluan gjimnazistët dhe na thanë që ç'është ky film, domethënë feshja shtetit vish i sakatuar, domethënë ku diun se çfarë ose nuk duhet trajtuar, domethënë se nuk më kujtohen fjalët tani, por reagimi ishte i tmerrshëm. Nuk për fat isha e dyta që do merrja fjalën, domethënë aktorja tjetër ishte Marita që u përball me atë. Dhe sa u përballën ata me njëri tjetrin, fillova të mbledh veten dhe të kuptoj që këta janë 18-17 vjeçar që nuk kuptojnë fare se kanë prekur prindrit e tyre. Nuk e njohin. Ku e dinim ne se ç'do ndodhte në 90-ën. Sepse shumë shpejt erdhën ambasadat, por akoma nuk dije asgjë. Të fillova të bëj të kundërtën të asaj që të thoja që keni drejt ta shikoni filmin si të doni, keni drejt ta gjykoni si të doni, merrni dhe futni brenda vetes atë që ju pëlqen juve dhe okay, mund ta anashkalosh atë që s'të pëlqen. Dhe sikur kështu u krijua një ndjesi çik që okay, jeni të lirë, ta shihni dhe të përjetoni çfarë t'ju pëlqej juve, si të doni ju. Shumë shpejt erdhën vitet 90 që filloi emigracioni dhe s'po mbaron. Jemi në fund të bisedës, drejt fundit të bisedës, a ka ndonjë merak apo ndonjë peng qoftë nga ana juaj jeta artistike që do të kishit dashur të ishit në një film me Xhevdet Ferin, por që është zgjedhur një kast tjetër, një aktore tjetër, apo sepse janë edhe këto përjetime, apo jo, do ta pranojmë. Filmin e fundit e kanë pasur, më duket, me tre bura, që ka qenë Xhevdeti, ka qenë Xhepa dhe Zhusti. Unë nuk e kam parë filmin dhe nuk e di se çfarë është filmi, por di se sa bukur kishin kaluar, se sa humor me njëri tjetrin kishin bërë, se sa të lumtur ishin që kishin bashkëpunuar të tre, por aty nuk e di nëse ka pasur femër apo jo, apo ka qenë film me tre, domethënë nuk e di këtë fare, se as kam pyetur për këtë, vetëm i dëgjoja që tregonin dhe Zhusti dhe Çimi dhe kur ashtu që se sa e bukur ju pëlqente shumë që ishin bashkuar të tre në një film të fundit. Kështu që atë film e kam pasur pa femra. Dhe do të kishit dashur që të bëjë ndoshta atë që do njeriu është tjetër gjë, dhe atë që bën është nga një herë tjetër ose shumë herë tjetër gjë. Çfarë do t'i thonit nëse do ta kishit sot përballë dhe duke kujtuar ato vite të karrierës tuaj, Xhevdet Ferin, sepse ju e mendonit që e kishte superuar këtë fazë të vështirë të jetës tij dhe ishte rikthyer si më shëndetshëm. Cili do të ishin fjalët për të? Do doja që të mos ikte, ta kishim më gjatë. Ishte një njeri që i duhet gjithëve. I duhet jo vetëm artit. Sigurisht i duhet familjes së tij, por ishte nga ata njerëz që mund ta merrje dhe mund të kërkojë edhe mendje edhe për një gjë punën tënde. Dhe ai ishte gati të ta jepte këtë gjë, pra ishte një mik shumë i veçantë, jo vetëm për të dhënë respekt dhe dashuri, por dhe për të zgjidhur një problem që mund të kisha në një punë tjetër, apo në një, jo vetëm për të qenë aktor, por në çdo fushë. Të thoya që të mos ikte, kaq shpejt. Faleminderit shumë për këtë bisedë mes emocioneve që ndam bashkë, zonja Bulku. Ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Përfundon pjesa e parë e emisionit ku folëm për të madhin Xhevdet Ferin, ne do të shkojmë në publicitet tani. Kthehemi në studio pas pak, do të ndryshojë si atmosferë me zotin Plum Kulla. Do të flasim përsëri për artin, ka patur 80 vjetorin e tij pak ditë më parë në një mbrëmje speciale organizuar në Art Turbina, por përsëri do të jemi mes kujtimesh dhe nostalgjish. Qëndroni në Kjo Javë.